Unë zisë, si presidenti vendit, çdo dialog dhe spektri politik në Kosovë, është mirë që sot se cili me se cilin komunikoj në Kosovë, po zhvillohet një debat konstruktiv në parlamentin e Kosovës, dhe ky debat mund mua më mban me shpresë se do të nxjerr një konkluzion të drejt, i cili do të jetë përcaktues për interesat e vendit mbi të gjitha, mbi interesat partijake, mbi logjikën provinciale dhe mbi politikën ditore. Më së pari më duhet që të nënvizoj fort që ruaj dhe ofroj konsideratën dhe respektin tim maksimal për zërin e të gjithë aktorve politik dhe të faktorve në shoqërinë e shtetit Kosovës. Kosova ka nevojë për zërin e të gjithëve dhe respekti reciprok i ndërsjellë me disa aktorve po ashtu mbetet esencial dhe i rëndësishëm. Unë vlerësoj dhe besoj shumë në vullnetin dhe në gjithë kontributet që kanë dhënë leadershipi politik në Kosovë. Kemi një rrugëtim të gjatë deri në ditët e sotme përmes sakrificash të shumta. Kemi një rrugëtim dhe sakrifica të mëdha në luftën për shqirin. Dhe burrat dhe gratë, djemë dhe vajzat më të mirë të Kosovës, treguan se janë të gatshëm të sakrifikojnë për lirinë dhe për të ardhmen dhe prosperitetin e vendit tyre, të tokës tyre, të fëmijëve tyre dhe gjeneratave që vijnë.